Ekipi i ChatGPT për inteligjencën artificiale, diçka aksidentale mund të shkatërrojë njerëzimin. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Kompania që krijoi ChatGPT, OpenAI, ka bërë thirrje për përmirësimin e politikave të inteligjencës artificiale, duke argumentuar se nevojitet të mbrohen njerëzit nga krijimi aksidental i diçkaje që mund të ketë fuqinë për të shkatëruar njerëzimin. Në një shënim të shkurtër të publikuar në faqen e internetit të kompanisë, bashkëthemeluesit Greg Brockman dhe Ilya Sutskever dhe drejtori ekzekutiv Sam Altman bëjnë thirrje që një regulator ndërkombëtar të fillojë të kontrollojë sistemet, të kërkojë auditime, të testojë për përputhjen me standardet e sigurisë në mënyrë që të zvogëlohet rreziku ekzistencial që mund të paraqesin sistemet të tilla. Ekziston mundësia që brenda 10 viteve të ardhshme, sistemet e inteligjencës artificiale do të tejkalojnë nivelin e aftësive të ekspertëve në shumicën e fushave dhe do të kryejnë po aq aktivitet produktiv sa një nga korporatat më të mëdha sot, theksojnë ata. Studiuesit kanë paralajmëruar për rreziqet e mundshme të superinteligjencës prej shumë dekadash. Rrezikun e përshkruajnë si katastrofik dhe ekzistencial, në kuptimin që njerëzimi mund të humbas aftësinë për të vetëqeverisur dhe do të bëhet plotësisht i varur nga makineritë. Studiuesit kanë paralajmëruar për rreziqet e mundshme të superinteligjencës për dekada, por ndërsa zhvillimi i AI ka rritur ritmin, këto rreziqe janë bërë më konkrete. Qendra për sigurinë e inteligjencës artificiale, TAIS, me bazë në Serbia, e cila punon për të reduktuar rreziqet nga inteligjenca artificiale, kanë përmendur 8 kategori të rrezikut katastrofik dhe ekzistencial, që mund të paraqesë zhvillimi i AI.